Në ditën e shenjtërimit të nën Terezës Arqipeshbi i Shkodrës, Monsinjor Angelo Masafra, njëkohësh edhe kryetari i konferencës hipeshbinore të Shqipërisë, i bëri thirrje shtetit shqiptar që shëndetësia për të çmuar dhe varfër të jetë falas. Një thirrje që bëj unë, kam bërë gjithmonë, që shteti shqiptar duhet që të shërojë të falas njerëzve, njerëzit që janë të çmuar, që janë të varfër, të pastrojnë të kanë shumë. Shumë mundësi të shkojnë në spitale të ndryshme, por varfëri nuk ka pare për të bërë skaner, për të bërë eko, për të bërë shumë tjera, o për të shëruar, për të bërë këto gjera që janë në sëmundje sot shumë të rësishme. Në festën e natës, më lejon të bëkë dhe thirje, që shteti shqiptare të marri për Sipër, që të krejoj që spitalit tonë në Shqipëri që ka e janë mjekë shumë të mire, por të jetë në shëndet, një shërbim shëndetësore të falas. Pra ta që ka në pare të shkojnë ku donë, pra për njëri ju që nuk ka pare të shërohen, të gurohen të falas. Pa dhe në pare në rëshetë, pa në fshetë, pa pare. A dini sa kërkesa ka për të pranuar, që pranuar në këto struktura tona? E nuk ke mundësi. Atëherë, duhet që shteti të angazhohet më shumë, bollë ka bërë, për të angazhohet më shumë për të qenë afër të rëshëvuajnë. Një ditë pas hapjes së sesionit të ri parlamentar, Arqipeshbi Masafra ka një mesazh për krerët më të lartë duke i kërkuar atyre që të lënë luftën e kot politike, pasi shqiptarët janë lodhur dhe se vendi po zbrazet. Debatet e politike është domosdoshme, por duhet që të respektoj njerëzit, të mos ofendojt askënd o askush, të mos edhe që debatet politike dhe djadas majtas qendrë është një politike normale, por problemi është të keni qëllimet, që për të mirën e këti vendi, se është këtë vendi është tuk e zbrazur. E politika ka një përgjësit të madhe, nëse njërisit të dashë politikant janë në lodur, nuk kanë më forcë për të reaguar, o për të bërë luftë, atërë, e vetim janë bëshëbëjnë, kanë durim, mbledën njësa paret e ikën. Ka është mënyra e reagimit i shumë besimtarë, i shumë njërisve. Kush do shofë? Për këtë e thejmë unë, nëse ne duam Shqiprinë, e martiretan ka vdekur për të dhënë jetën për Shqipërinë, pra të dhënë e për fenë. Për këtë një nxitje, ju bëj me gjithë zemrë që të dua më shumë atë dhënë e të angazhohemi duke respektuar fetë, ide politike, por pa bërë luftë. Për të mirën e kombin tonë. Në Shkodër, tre institucione që bashkëpunojnë me kishën dhe kanë varësi aktualisht, kujdesen për mbi 300 të sëmurë, pjesa më e madhe të varfër. Një prej tyre është edhe kuvendi i motrave të Nën Terezës, që ka afro 100 të sëmurë.